Parlamenti ka rihapur dy herë për një sesion të ri, por duke trashëguar problemet e vjetra. Tempulli i demokracisë do duhet të ishte arenë përballjes së ideve, por realiteti flet për të kundërtën. Pasi fjalët i lanë më shumë vend aksionit, duke i kaluar në plan të dytë hallet e qytetarëve. Instituti i Studimeve Politike ka publikuar një raport kritik për sesionin e shkuar, duke identifikuar si të pardalues gjuhën e ashpër denigruese në ligjërimin parlamentar, incidentet e shumta dhe dhunën fizike, por edhe shifra rekord në ndëshkimet e deputetëve, 63 të tillë në 2 muaj. ISP ka vlerësuar edhe performancën e deputetëve për sesionin shtator-dhjetor 2023, ku rezulton se në total janë 41 deputet ose 30% e totalit të deputetëve që nuk kanë lënë gjurmë në memorien parlamentare, duke mos pasur asnjë fjalë në seancat e rregullta. Lista e deputetëve pa zë në këtë sesion parlamentar përbëhet nga ligjvënës të njohur, por edhe nga prurjet anonime të zgjedhjeve të vitit 2021. Konkretisht, në listën e deputetëve me zero diskutime në sesionin shtator-dhjetor 2023 bëjnë pjesë Agron Çela, Anduel Tahiraj, Anila Denaj, Arben Pullumbi, Arben Ahmetaj, Arkend Balla, deputeti Baftiar Zeqaj, Edi Paloka, Engelita Libeaj, Eslem Vera Zake, Ervin Saljani, Ervis Kushi Flamur Hoxha, Frog Gjini dhe Gentian Deda. Po ashtu në listë janë Gledis Çeliku, Helidon Bushati, Ilda Dhori, Ilir Ndrazhi, Ilir Topi, Ergys Qyrbja dhe Kasem Ahmutaj. Pas zë në tre muajt e fundit të vitit 2023, ishin edhe deputetët Kastriot Piroli, Klevis Gjogji, Lear Duraj, Luan Duzha, Lulieta Bozo, Lul Zimbasha, Meri Markiqi, Merita Bakiu, Mesila Doda, Niko Kurti, Nusret Avdulla, Oriela Nebiaj dhe Oriela Pampuri. Për të përmbyllur me Orlando Rakipin, Paulin Sterkajn, Petri Dodën, Seladinja Kuplarin, Shkëlqim Bullarin dhe Shpëtim Idrizin. Ndërko, deputetet më me shumë fjalime gjatë sesionit që lanë pas janë Jorida Tabaku, Ina Zhupa, Oerd Bylikbashi, Sali Berisha dhe Tritan Sheu nga PD-ja, si dhe Antoneta Dhima e Pranvera Resulaj të Partisë Socialiste, të gjithë me nga 5 diskutime parlamentare. Mëtej me nga 4 kontribute në diskutimet parlamentare rënditen Arbi Agaliu, Aslan Dojani, Bujar Leskaj, Greta Berdeli, Sajmir Koreshi, Lëfter Gështinja të PD-s, Petrit Vasili, Partisë Liris, si dhe Taulan Balla e Petro Koçi nga Partia Socialiste. Si të shihet, deputetët e Partisë Socialiste kanë qenë shumë më pak aktiv se sa ata të opozitës, ndonë se këta të fundit janë të ndarë në minimumi 2 fraksione politike.